Mbylljet dhe kufizimet në disa vende evropiane duket se po kanë ndikim, duke ulur gradualisht numrin e lartë të rasteve të reja me COVID-19 në Spanjë, Francë, Republikën Çeke dhe vendet e tjera. Por disa vende vazhdojnë të regjistrojnë rekorde në infeksione të reja me koronavirusin e ri. Rusia raportoi një rekord ditor prej gati 25.000 rastesh me sëmundjen COVID-19, ndërsa numri i përgjithshëm kaloi 2 milion. Shtetet e Bashkuara janë përballur me një rritje të pandërprerë, afër 200.000 rastet e konfirmuara në një ditë të vetme. India mbetet vendi i dytë në botë i prekur më së keqi, me më shumë se 9 milion raste të konfirmuara të sëmundjes COVID-19 që shkakton koronavirusi, por infeksionet atje janë ulur përgjysmë që nga shtatori. Administrata amerikane e ushqimit dhe barnave i ka dhënë aprovim emergjent pajisje së parë të testimit për COVID-19 që qytetarët mund ta përdorin në shtëpi. Paketa e bërë nga Lucira Health prodhon rezultate brenda 30 minutash, duke përdorur një formë të analizës molekulare që përshkruhet si ekuivalente me testin standard PCR. The huge advancement here isn't the speed itself, but the ability to have a test that is on par, or at least close to par, as what we consider the gold standard PCR testing, and doing it in a very rapid time. Paketa e testimit pritet të kushtoj rreth $50 dhe të jetë në dispozicion për përdorim në shtëpi, me përshkrim të mjekut në 3 mujorin e parë të vitit 2021. Një studim britanik zbuloi se njerëzit që kanë pasur COVID-19 nuk ka gjasa të infektohen për të paktën 6 muaj. Disa raste të ri-infektimit kanë ngritur frikën se imuniteti është jetë shkurtër, por studimi i punonjësve të kujdesit shëndetësor zbuloi se incidentet të tilla janë shumë të rralla. Shumica dërmuese punonjësve shëndetësor që u testuan pozitivisht për antitrupa për koronavirus, gjatë studimit nuk e kontraktuan virusin përsëri dhe 3 që kishin raste asimptomatike. Organizata botërore e shëndetësisë për shëndeti gjetjet duke thënë se janë lajme pozitive sa i takon mbrojtjes që mund të ofrojnë vaksinat. This is really good news to see that we're seeing sustained levels of immune response in humans so far out, and it's good news to see that, and we really commend the researchers for doing those longitudinal studies. This is potentially significant news. It extends the period for which we know there is likely protection, and hopefully that period will extend further and further. We know there may be limits to that. It also gives us hopes as well on the vaccine side that if we start to see similar immune responses to the vaccine, we may hope for longer periods of protection. Sekretari përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres lëshoi një paralajmërim të ri në lidhje me rrezikun e katastrofës ekonomike në vendet në zhvillim. Guterres bëri këtë deklaratë përpara një samiti virtual të grupit të 20 kombeve të zhvilluara dhe vendeve në zhvillim. Across the board, I'm issuing an SOS for the needs of developing countries. Since day one, I've pushed for a massive rescue package equivalent to at least 10% of the global economy. Developed countries can afford to provide enormous relief for their own societies, and they are doing so. But the developing world is on the precipice of financial ruin and escalating poverty, hunger, and untold suffering. Gjatë samitit të 21 dhe 22 nëntorit, udhëheqësit e G20-s diskutuan për ndihmën ekonomike dhe strategjinë për shpërndarjen e drejtë të vaksinave në vendet e varfra. Presidenti Rus Vladimir Putin tha në samit se Rusia është e gatshme të sigurojë vaksinën e saj Sputnik 5 për vendet e tjera që kanë nevojë për të. Putini tha se një vaksinë e dytë ruse pritet të shkojë në prodhim masiv më 2021. Ekspertët jashtë Rusisë thanë se mbeten të pakta të dhënat për vaksinat e miratuara në këtë vend. Ka pasur rezultate premtuese paraprake nga prova e fazës së tretë të një vaksine të zhvilluar nga Universiteti i Oksfordit dhe AstraZeneca. Studiuesit thanë se rezultatet treguan një efikasitet deri në 90%, por 2 doza të plota të vaksinës ishin 62% të efektshme, ndërsa një gjysmë dozë e pasuar nga një dozë plot ishte 90% të efektshme. Studiuesja Sara Gilbert tha se kërkohet më shumë studim për të përcaktuar mënyrën më efektive për administrimin e vaksinës. We'll be digging into the details of exactly why we get a better efficacy with the half dose, full dose, and so far we've seen with the 2 full doses. It may be because that better mimics what happens in a real infection. So what we always try to do with a vaccine
is fool the immune system into thinking that there's a dangerous infection there that it needs to respond to, but doing it in a very safe way. So we get the immune response and we get the immune memory, and that's there waiting and ready if the pathogen itself is then encountered. Ndryshe nga disa vaksina që kërkojnë ruajtje tepër të ftohtë, vaksina Oksford AstraZeneca mund të ruhet në temperatura normale të frigoriferit, duke e bërë më të lehtë shpërndarjen. Rezultatet u bën të ditura më njëherë pasi kompanitë farmaceutike Moderna dhe Pfizer, së bashku me partnerin BioNTech, njoftuan se vaksinat e tyre treguan më shumë se 90% efikasitet në parandalimin e virusit. Pfizer tani ka aplikuar në rregullatorët shëndetësor të SBA-s për autorizim emergjent për vaksinat e saj dhe do të kërkojë miratim nga qeveritë e tjera në botë. UNICEF, agjencia e OKB-s për fëmijë, thotë se ka në plan të sigurojë 2 miliard doza vaksinash kundër COVID-19 në 92 vende në zhvillim. Agjencia është tashmë blerësi më i madh i vaksinave në botë dhe normalisht prokuron rreth 2 miliard doza në vit për të luftuar sëmundjet e tjera. UNICEF tha në një deklaratë se po punon me kompanitë e transportit dhe logjistikës për të organizuar atë që e quajti operacioni më i madh dhe më i shpejt i ndërmarrë ndonjëherë. Përpjekja do të jetë pjesë e COVAX, një plan global i ndarjes së vaksinave kundër COVID-19, i udhëhequr nga organizata botërore e shëndetësisë.